Dr. Shtëpit, ju nikut, u mlodh kuvendi i kryengritësve të Kosovës të udhëhequr nga Asam Prishtina, i cili hartoi kërkesat dhe programin e kryengritjes. Sot Shqipëria e Veriut dhe Jugut i kanë kapur armët që me anë të kryengritjes të fitojnë të drejtat tona. Janë afrue minutat kur do të vendoset fati i Shqipnisë. Veterani 95 vjeçar Avni Zajmi kujton. Në vitin 1915, në pragën e kryengritjes madhe e Kosovës, ai erdhi me një zyrë. Në shaktoj si sekretar me dalë armë. Po pri me një zyrë. Në Vuçitërn, vazhdon Avni Zajmi, u mlodh populli në sheshin e qytetit, në një meting ku Asam Prishtina mbajti një fjalë të zjarrë. Populli e zgjodhi atë udhëheqësin kryesor të kryengritjes. Pastaj, u shpërndan armët e nisi kryengritja. Shpartalimi i trupeve ushtarake osmane në qafë të Prushit nga forcat e udhëhequra nga Berëm Suri i dha krah dhe zemër kryengritjes. Tërë Kosova ishte përfshirë në zjarrin e luftës. Kryengritësit arritën deri në 80.000 vetë. Shtetet shoviniste balkanike, të hetura për tokat shqiptare, nisën pushtimin e territoreve të gjera. Shqipëris i kërcënohi një rrezik i madh. Ëndra shekullore për pavarësi gjeti mishërim në Vlorën historike. Më 28 nëntor 1912, plaku Ismail Qemali ngriti flamurin kombëtar duke shpallur pavarësinë e Shqipërisë. Asam Prishtina i kapur tradhtisht mbyllet në kështjellën Burg të Beogradit. Shovinistët serb donin ta mbanin sa më larg Kosovës, sa më larg Vlorës. Konferenca e ambasadorëve në Londër në 23 mars 1913 mori vendimin e trupshëm për coptimin e Shqipërisë. Një tragedi po luhej në kurriz të popullit. E hidhur dhe e përqakur vinte për Kosovën pranvera e vitit 1913. Pas 5 muaj burgimi në protestat e patriotëve, Asam Prishtina lirohet e kthehet në Vlorë. Ismail Qemali i ngarkon detyrën e ministrit në qeverinë e kryesuar prej tij. Pas luftës së parë botërore, Asam Prishtina vazhdonte të ishte një nga veprimtarët më të shquar. Ai dërgon një sër protestash në forumet ndërkombëtare dhe në konferencën e paqes në Paris. Kombi shqiptar ka bërë aq sakrifica për realizimin e idealit të vet kombëtar, shkruante Asam Prishtina. Duke u raditur në krahun demokratik të parlamentit shqiptar, deputeti Asam Prishtina luftoi hapur e pa kompromis kundër reaksionit të brendshëm e të jashtëm. Në 8 ditor 1921, ngarkohet me detyrën e kryeministrit dhe formon kabinetin e ri me patriotët e shquar Luigi Gorakuqin, Pannolin, Hoxh Kadrin, e Zia Dibrën. Kjo qeveri, me gjithë se ndër më demokratiket e kohës, e pati jetën të shkurtër. Forcat reaksionare bëjnë presionet vazhdushme ndaj këshillit të lartë dhe më 11 dhjetor, kryeministri Asam Prishtina jep tërheqje. Kur Ahmet Zogu rrethonte me ushtri parlamentin, Luigi Gurakuqi shtroi pyetjen. Ta ushtar, a janë me mbrojt lirinë e fjalës së deputetëve apo me na lidh gojën? Asam Prishtina ngriti zërin e protestës. Shqiptarit nuk mundet me lidh gojën, jo difeku, por as topi. Asam Prishtina rrethohet nga forcat zogiste në një shtëpi tiranëse. Bashkëshortja e bashkëluftarja e tij, Gbale Prishtina,
u sot rrethuesve. Largohuni këndej, kjo shtëpi nuk ka njerëz që dorzohen. E bie Hasan Prishtinën, Sadakati kujton. Vesti ku babës duli në borë, edhe u këthy, i tha babës, na jemi rrethu sonte, dhe një perde trasha, edhe i tha baba nona, që ikni ju, dhe ne do të gjiftojmë se ne do të vritemi. Nona ishte për patlake, ishte patlake në trimnesha, e tha nuk hikim neve, do të rime ju, do të gjiftojmë bashkë. Natën vonë, baba qau rrethimin e mo besnik të veta, ikun kapëgjik, në kapëgjik, ikun malë. E që atë herë se kom pa mu. Forcat reakcionare e ndjekin dhe persekutojnë Hasan Prishtinën. Qeveria lëshon urdër pas urdëri. Bajram Curin, Hasan Prishtinën e shokët e tyre, vedoj mos të zihen ose të vriten. Ata i ruante dhe i mbronte popullin. Rrethohet në Shqipshan nga forcat qeveritare dhe pas një lufte të ashpër çan rrethimin. Të shpel, edhe sot e kësaj dite populli e quan shpela e Hasan Prishtinës.